Kursi i këmbimit të eros ka prekur një tetë minimum të ri këtë javë. Sipas së kursit mesatar të Bankës së Shqipërisë, një euro po këmbehet me 96.44 lekë. Kjo ishte vlera më e ulët regjistruar ndonjëherë, jo vetëm në raport me vitet e kaluar, por edhe në krahasim me të gjithë muajt e tjerë të 2025-s, një zhvlerësim me gati 2% krahasuar me janarin e 2025-s, ku monedha evropiane këmbehej me 98.2 lekë. Banka e Shqipërisë thotë se zhvlerësimi i monedhave të huaja ka ardhur prej fluksit të lartë të valutave që kanë hyrë në vend prej turizmit, investimeve të huaja dhe remitancave, kurse ekspertët e kanë lidhur edhe me paran informale që vjen kryesisht nga burime informale. Për të frenuar një rënje edhe më të fortë, 10 deri në shtator banka ka blerë 825.6 milion euro në tregun e brendshëm valutor, vlera më e lartë e tërhequr ndonjëherë nga tregu. Kjo vlerë pritet të kalojë 1 miliard euro deri kur të kalkulohen bleret edhe për tremërorin e tretë të vitit 2026. Për të frenuar një rënje edhe më të fortë të eros, Banka e Shqipërisë do të rrisë bleret e valutës në tregun e brendshëm këtë vit, nga 350 milion euro që ishte sasia e domosdoshme e rezervës valutore për vitin e kaluar, do të rritet në 450 milion euro gjatë 2026-s.